Burri Naomit ishte një eksplorues. Ai shkoi në një ekspedit në Antarktid dhe nuk u kthye më. Naomi ndjeu se diçka e keqe kishte ndodhur. Ai u mblodhi disa miq dhe udhëtoi në Antarktik për të kërkuar burrin e saj. Kur grupi arriti në kampin e gjuetarëve, e gjetën atë të shkret. Naomi sugjeroi ndarjen dhe kërkimin e zonës. Vet gruaja u drejtua për në jug. Ajo kishte ecur për rreth një orë apo më shumë, kur ajo ra disa metra poshtë. Kur ajo erdhi në vete, gruaja u gjen në një sallë të madhe që dukej si një laborator. Ajo u kthye dhe bërtiti më të madhe. Kishte dy bllokë të mëdha akulli dhe brenda secilës prej tyre ishte burri i saj. Të dy burra dukeshin identik. Si mund t'i dallonte gruaja? Naomi e dinte që ajo nuk ishte shumë kohë. Ajo duhet të vendoste dhe shpejt. Ajo e dinte se cili burr ishte burri i saj. A mund ta kuptosh dhe ti? Burri në tëmajt ka vetëm 4 gishta në secilën dorë dhe njeriu në të djathtë nuk ka ndonjë problem me gishtat. Plus, ai ka veshur një varse me një shkronjë në mbi të. Një ditë Cooperi ishte duke pushuar në shtëpi kur dikush i razilës. Kur djali hapi derën, pa dy oficer policie. Ata i than Cooperit se ishte fshinjë i tij që i thirri. Ky djali keq, fshinjë im Cooperi, më ofendoi, tha komshiu me të bërtitur. U futa në makinën time dhe u përpoqa të largohem, por ai më ndoqi. Pastaj, ai hodhi një gur dhe më theu xhamin e makinës. Cooper u shokua dhe i kërkoj nga oficerët e policisë që ta linin të bënte një telefonat. Shoku i tij Jason, një detektiv privat, arriti aty shumë shpejt. Së bashku me oficerët e policisë, ata shkuan për të parë makinën e fshinjit. Pasi e shqyrtuan atë, policia arrestoi fshinjin dhe Jason u kthye për të siguruar Cooperin se nuk ishte asgjë për t'u shqetësuar. Pra, si e kuptuan ata që Cooperi nuk ishte fajtor? Ishte xhami për parmë që u thye, por nëse Cooperi do të ndishte makinën, guri do të kishte thyer xhamin e pasmë. Jack dhe John janë vëllezër binjak. Ata janë hajdut, dhe policia në të gjithë vendin po përpiqet i kap ata për disa vjet tani. Njëri nga vëllezërit futet në një kurth, pasi u fut në vilën një biznesmeni të pasur. Por oficerët e policisë ka një problem, që nuk mund të kuptojnë nëse e kanë kapur Jack apo John. Burri gjithashtu refuzon të flasë. E vetmja gjë që din detektivet është se Jacku gjithmonë gënjen dhe Johnny gjithmonë thotë të vërtetën. Si mund të gjenin kush është burri duke i bërë vetën një pyetje? Pyetja që oficerët e policisë duhet të bëjnë është, a keni një vëlla? Nëse është Jack, a i do të gënjej dhe do të thotë jo, dhe nëse është John, a i do të javë një përgjigje pozitive. Robert është një fëmijë i zgjuar. A i ka aftësi të shkëlqyer analitike dhe mendim të shkëlqyeshëm logjik. Tani prindërit e tij po e çojnë atë në një konkurs matematike në një qytet tjetër. Makina ishte duke ecur përgjatë autostradës me shpejtësi të lartë, kur ata dëgjojnë një zhurm të fortë dhe babai i Robertit humbet kontrollin e makinës. Për fat të mirë, ai arrin të parkojë në anë të rrugës. E gjithë familja del nga automjeti për të parë dëmin. Një gomë e shfryr dhe pa gomë rezervë dhe konkursi matematikës së Robertit do të fillojë së shpejti. Krejt papritur, një kamionçin dalet afër. Shoferi i saj ofron ndihmën e tij. Ai ka disa goma rezervë dhe mund t'ju jap njërin prej tyre, por jo falas. Djali u thot çmimin dhe është gjithsesi i lartë, por nuk ka zgjedhje për ndryshe Robert do të humbas konkursin. Ndërkohë, djali ecë rreth kamionit dhe e kupton që shoferi ka i skenuar të gjithë ngjarjen.
Si e ka kuptuar ai? Ta shtuquajturat goma rezerv brenda kamionit janë shumë më të vogla se ato të makinës së tyre.